Ai sekond? Ai sekond ishte që u çova edhe u fala. Të kam parë kur po falesh. Me një sekond u konë, ishte një sekond u konë edhe jam konë tu dalë. Nëse me këtë pjesë nuk qesh dot. U konë, u konë shumë zemra ja, ja nisi me më dhimbtë. Në qato ditë, i kom pas... Inshallah të është pranuar falja. I, i qato ditë i kom pas shumë, shumë, shumë të vështira. Edhe kur dul kjo. Po para se me hi kjo, një ditë para se me hi kjo, e mora veten. Do të bëj një pyetje. Po. Do jesh shumë i sinqertë. Po, mërë. Mirë, vazhdo programin. Po jam tu të folë si njeri, më vëlla. Po flas me Daniel. Pi zemre, vëlla. Po flas me Daniel. Oh, po shoh Zotin e madh. Ku erdhi Egli? Jam kon, jam kon në gjendje ma të ronë. Mirë. Që jam kon najherë, naj ditë nuk e kom pas ma të ronë. Okej, në rregull, më vjen keq. Një javë ditë, më pas daljes tonë, jam kon të merr. Hm. Pse? Po e ndjeje veten shumë sene, të pastër prandaj. Jo, ka ndodhur shumë shumë sene i kom kujtu. Po. Edhe i hina fellit tani. Unë i hina. Unë s'kam qenë më mirë jashtë, kështu që rri. Ka vde tash unë i hina fellit, po them. Unë i, i pata i fellit tani më shumë. Ti për gabimet e tua dhe unë për gabimet e tua. Kjo është diferenca, kështu që. Po çka që është fol, më vëlla me mu. Qysh që ka fol, unë po du me fol mirë, qysh që po fol, më vëlla. Po po të them të vërtetën. Po jetë marr, po një mos fol. Mos bëj sikur po vuaj ti më tepër. Jo, jo, jo. Fol. Po ani fol për bile kështu a din qysh fol si Egli, mos ma luj deputeten. Po Gjesti pse nuk e ke ndarë këtë gjë me shpinë?